Dritan Mezini si përmarës në fushën e teknologjisë i informacionit në rojet në mënyrë të beft pas një ataku kardiak në moshën 52 vjeqare, deri pakor parë se zemra të i pushon të së a i ishte mjaft aktiv dhe dalje e fundit publike, ishte mbrëmin e sejntës në tryezën në këshilit ekonomik komtar. Dhimbja që tani lapas është e papërshkrueshme nga familja, kollegët dhe mishtë, me një përvoj të pasur mbi bit 3 dekada, dritan me zini soli ekspertis të plot në fushën e si përmarjes, transformimit digital të trektis elektronike, menagjimit të projekteve si dhe burimeve njërzore, konsultante, sektorin privat dhe publik, ishte dritu e si shëshatës e teknologjisi informacionit dhe komunikimit, themeluesi një startupi upi si që është portali dua.com, ndërsa po ashtu, a i shte antari disa grupeve të punës pranë bashkimit e Europian për teknologi moderne. Në aftësit e ti, a i frumzoj shumë të rinjë dhe profesionistë të tjerë, dhimbjen për humbjen e ti, e shpreu Kryeministri Edi Rama, i cili shkruajti se e ka të vështir të abesoj se njëri me të cilin dje ishte në tryjes të përbashkët nuk jeton më. Ragime pati edhe nga kry bashkja ku Velijaj bashkuntor e mishtë të ti, ndërsa në portalin që vetë themeloj duapun.com njoftojt se omajët do të kryen të shtunën dhe se tani do të mungoj kujdoj që pati fatin të njo. 52 vjeçari fillimisht ishte diplomuar në degën e informatikës në Universitetin e Tiranës, ndërsa më pas kishte kryer edhe dy master në Amerikë në administrim biznesi dhe menagjim të projekteve.